Por si realisht paraqitet situata, për këtë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e Ornella Jotin, e cila e ka ndjekur situatën me pandeminë. Ornella, të përshëndes, çfarë mund të themi për këto shifra që sa po treguan, ndoshta një rënje e infektimeve të reja apo ulje e testimeve? Në fakt, Erion, nëse do t'i referohemi shifrave, gjithmonë, në sarsh bëhen testimet në fundjavë të shtunave dhe të dielave, pasi shifrat e 24 orëve të fundit, pavarësisht se dolën ditën e hënë, i përkasin testimeve të ditës së diel, dhe gjithmonë në fundjavë ka më pak testime dhe rrjedhimisht edhe më shumë, edhe më pak raste infektimesh. Por ndoshta do të duket sot nëse ne kemi hyrë në atë trendin e zbritjes së kurbës ndaj infektimeve, apo vjojmë të mbetemi në shifrat rreth 1000 infektime ditore, pavarësisht se shifrat e fundit, siç e theksova, kanë pësuar një ulje gati për gjysmim nga java e mëparshme. Ndërkohë duhet të theksoj, Erion, që duke ju referuar ekspertëve dhe kryesisht kreut urgjencës kombëtare, aty ku vin thirrjet për COVID, por edhe në kërkesat për vizita në banesë dhe më pas edhe transportim të pacientëve për trajtim spitalor në dy spitalet COVID, doktor Skënder Brataj thekson që numri personave të cilët janë infektuar realisht është më i lartë se sa shifra zyrtare. Kjo pasi një pjesë e madhe e qytetarëve, edhe pse mund të jenë të infektuar me Delta, hezitojnë, ngurojnë të shkojnë tek mjeku i familjes për të kryer tamponin e shpejtë, testin e shpejt dhe më pas tamponin, për shkak se Delta në një pjesë të moshave të reja kalohet si gjendje gripale, shpesh ngatrohet edhe me virozën e stinës që mund të ndodhë tani për shkak të uljes e temperaturave. Pra theksohet nga mjekët që numri i të infektuarve në këtë periudhë është shumë i lartë se sa ai që raportohet zyrtarisht nga Ministria e Shëndetësisë, por ndërkohë bëhet thirrje qytetarëve që jo vetëm të jenë të vëmendshëm në ruajtjen dhe respektimin e masave, por të drejtohen testit të shpejt për të mësuar nëse është COVID apo jo, dhe në rast se rezultojnë pozitiv me COVID-19, duhet të respektojnë karantinën, pasi Delta ka rezultuar dhe siç duket, Erion, është mjaft ngjitës, është mjaft përhapës dhe kjo duket edhe nga shifrat e infektimit në popullat. Ornella, praktikisht duhet referuar dy viteve të fundit që pandemia është lajm kryesor i ditës, ajo që ka vëmë re dhe çfarë ekspertët thonë, lidhet me faktin se shtrimet në spitale janë ato që tregojnë se sa mirë apo sa keq jemi. Në raportimin e fundit paktën, në raportohen 242 të shtruar në spitale, prej të cilve 22 janë në gjendje të rëndë. Në këtë aspekt, sa i rrezikshëm është Delta përballë variantit të mëparshëm? Erion, nëse do të flisnim për situatën në spitale, të dy spitalet COVID që tashmë janë të hapur në QSUT, që i përket shërbimi infektiv që u quajt ndryshe COVID-1-shi dhe COVID-3-shi ish kirurgjia e dikurshme, thuajse janë drejt e zaurimit të plot, janë në kapacitete maksimale, 242 shtretër, tashmë thuajse janë të mbushur me pacientë. Sigurisht edhe terapia intensive mbi 22 pacient janë në gjendje të rëndë, ndërkohë që ajo që vjet re sipas mjekëve janë urgjencat ditore dhe shtrimet në spital. Rreth 40 urgjenca ditore apo shtrime ndodhin çdo ditë në dy spitalet COVID. Tashmë ka filluar që një pjesë e pacientëve, edhe pse kryesisht nga rrethet, nëse kërkojnë ndihmë në Tiranë, mund të transferohen edhe në spitalet rajonale dhe të shtrohen atje, pra edhe spitalet rajonale shërbejnë edhe si spitale COVID, sigurisht në pavionet të tjera. Situata sigurisht epidemiologike reflektohet sipas ekspertëve ditë dhe javë më vonë edhe në spitale, dhe tashmë realisht e kemi edhe këtë situatë shqetësuese sipas mjekëve edhe në dy spitalet COVID. Nuk mungojnë rastet e rënda, Erion, dhe duhet thënë që varianti Delta është SARS-CoV-2, edhe pse është një mutacion i ri, pra mutacion indian, dhe sipas mjekëve, për ata që të cilët nuk janë prekur më parë nga koronavirusi dhe nuk janë vaksinuar, Delta është po aq i rrezikshëm sa edhe varianti fillestar apo dhe se varianti Alfa, siç njihet ndryshe varianti britanik. Nuk mungojnë rastet e rënda dhe për fat keq edhe fatalitetet. 24 orët e fundit kemi 7 humbje jete, por mendohet që viktimat nga COVID-19 janë edhe më të larta pasi siç dihet edhe nga rekomandimet e OBSH-s, ndarjet e fataliteteve kanë një specifik tjetër. Vdekje nga COVID-i shënohen vetëm ata persona të cilët humbin jetën në spital dhe rezultojnë pozitiv kur humbin jetën pozitiv me COVID-19. Ndërkohë që kemi humbje jete edhe tek persona të cilët janë post-COVID, mund t'i e negativizuar
apo edhe në ambjetet e shtëpisë. Të gjitha këto të tjerat nuk shënohen si humbje jete nga COVID-19. Qartë dhe saktë, Ornela Joti, faleminderit për detajet që na përcolle. Nuk na mbetet tjetër gjë, vetëm t'i bashkojmë apelit për vaksinime për të shmangur këto ekstremitetet e sëmundjes.